Që mos t'i dëshprojmë tash edhe vajzat e reja që kanë agjëru vetëm pjesën sa kanë mujtë, nashta 20 ditë, 25. A ju numërohen që ato ditë që i kanë agjëru nëse si kanë kompenzu këto ditë e munguara? Po, pa tjetër, ajo është, do më thonë, e sigurt që çdo njani që agjëron, kryen një adhurim për hatër të Zotit, nuk e bën sa për sy e faqe, ajo pranohet. Edhe bile, me dyshu apo me mendue ndrysh, është një lloj mëkati. Sikur disa të reja thrasin, po hoxhën e luta Zotin me mbashku me këtë djalën, nuk mu realizue. Unë i them, tu ka realizu kërkesa, po jo hoxhë, jena nda. Jo, ka qenë mirë për ty. Për ty ka Se Zoti e ka ditë që ajo është njëri Jo i duhuri për ty. Avanturijera, po e di unë që ka qenë ai. Edhe Zoti e ka ditë që ti nuk e meriton qatë burrë. Nuk është ai për ty. Nuk është i duhuri, edhe s'ta ka mundësue. Për ata, nuk duhet pa tjetër me mendu se çfarë do që ti lutesh, do të më të realizu ti qysh dëshira. Pa.